Për shëndetë gjithve, mirë se keni ardhur në kanalin tim dhe ne sot kemi një vlog mas tjetër. Drek, do të bëjmë sjellërza. Këtu kam qëruar qepën dhe dy thëlpi hudhër. Kemi një patate, karot, spec të kuq, këtë pancetën. Dhe sigurisht kemi këtu edhe sjellërzat. Këtë jam përbërë si tani le të fillojmë nga përgatitja. Kam përdhën e kubik pataten. Këtu të një përpres dhe sigurisht edhe karotën. Këtu përskuq qepën dhe pancetën së bashku. Tani du të hedhim karotën. Specin e kuq. Dhe të një patatet. Të gjitha i kemi prerë, si që tash në kubik të vigjin, le t'i përzijejmë. Janë gati thjerëzat dhe unë tani du të ha dark duke në super të shishme dhe me bëft mirë. Later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Tani njerëz ne du të shkojmë tek pedonalia dhe aty kanë nxjerrur lojrat që janë elektronike dhe ne du shkojmë aty tani që të luajmë. Tani për darkë vendosa që të ha bukë me avokado, prosciut dhe vezë. Është shumë e mirë dhe jo super sugjeroj edhe juve. Është shumë e thjeshtë për të bërë, kështu që nuk ju mora dhe në procesin e saj, kështu me bëftë mirë. Shadows
was painting the ceiling, gazing at the fire glow, feeling the ginger. Pam shif nisë rish me të njëjtin gjup se kështu e bëra hapjen e videos dhe kështu do të ambyllim. Unë ju falenderoj shumë që më keni ndjekur, mos harroni të më bëni një like, një subscribe, sepse më motivoni shumë, po shumë që unë të bëj video të tjera. Ju falenderoj që më ndoqët dhe të gjithmonë shihemi të vlogmas i tjetër, por ju lutem subscribe. Pafshim!